çfarë pune do të bënin prezantuesi tani nëse John Bart nuk do ta kishte spikur televizorin? Pyet po. Ej, kjo këpucë është e papar plak. Është e papar dhe ta imagjinosh që është këpuca ime 1334 plakë. Ky është vetëm një episod nga emisioni më i ri humoristik Tresha që përmes skeçeve dhe batutave do të trajtojnë ngjarjet e aktualitetit. Ti paguhesh më shumë, ta marrin vesh të gjithë. Po mirë, unë le të paguem, ti bëj hakën. Që paguhesh. Vëllezrit Binjak, Romeo dhe Donald Veshaj, të njohur prej kohësh në skenën e Al Pazar. Këtë radhë vijnë përshikuesit e Vision Plus së bashku me bukuroshën Bora Zemani. Treshat. Një treshe që shfaqet sa në skenë e saj, për t'i dhënë një përthyerje humori zhvillimeve të javës. Bora, Romeo dhe Donaldi nuk do të jenë të vetëm. Treshave çdo puntat do t'i bashkohen personazhe të njohur nga bota e politikës e showbizit, por jo vetëm. Do jetë një emision humori, por jo vetëm humor, të qeshim dhe të ngjeshim, kjo është ideja. Do ketë dhe njërës të thjeshtë, që vinë edhe ndoshta më veçantë nga ai politikani dhe nga ai artisti, të bëjmë gjëra që publiku të thotë që funditës, wow, po kjo që ndodh vërtet, e kupton? Të jemi sa më të prekshëm. Formati i plotësuar edhe me lojra e muzikë vendos në qendër personazhin e ftuar që rrëfehet për treshen e moderatorëve. Qeshja. Ti qeshja, arrinde të qeshës. Lajm Jonida Maliqi edhe i qesh. Do janë rubrika që nuk janë parë të paktën në Shqipëri, të themi ne. Po, kuptojmë ne. Në skop, domethënë. Ne i përshtasim. Janë tre rubrika, në një rubrikë do të jemi ne të tre bashkë, në një rubrikë jam vetëm unë me të ftuarin dhe në një rubrikë i ftuari do jetë vetëm me çunat. Këto rubrikat që kemi vetë janë pak më të sikletshme. Tresha do të jenë ekran për të shoqëruar me humor mbrëmjet tuaja. Çdo të enjte në Tring dhe çdo të premte në Vision Plus në ora 21. Flasim vetëm ne me pa. Po, më mirë. Okej. Do të flisim vetëm.